Për Kryeministrin Berisha, shoqëria civile dhe mediat mund të jenë monitorueset më të mira të luftës që qeveria shqiptare bën ndaj fenomenit të korrupsionit. Por ndërsa kjo e para është e besueshme dhe mund ta luajë shumë mirë të rol, falë dhe një fondi që qeveria shqiptare do të vendosë në dispozicion të saj, pikërisht në këtë funksion, për rolin që mund të luajnë mediat në këtë luftë, Kryeministri Berisha është prehur mosbesues. Në qoftë se ka një fushë ku qeveria duhet të financojë kundër vetes vetë, është kjo fushë. Ne kemi vendosur një raport të veçantë me medjen, por problemi është shumë serioz në media, si të faktojnë të gjitha raportet. Mediat janë në kontrole obtuse, interesa biznesi dhe interesa politike të vetë medjave, ndaj dhe ne duhet të orientohemi drejt shoqërisë civile. Ne duhet të bëjmë çdo përpjekje që ajo të ketë të gjitha kapacitetet për monitorim. Duke folur në mbledhjen e qeverisë për rëndësinë që ka ratifikimi grantit, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë qeverisë shqiptare në kuadër të luftës kundër korrupsionit në fushën e shërbimeve publike, Berisha ka theksuar edhe njëherë angazhimin maksimal të kësaj mazhorance për të fituar luftën me këtë fenomen. Ky projekt ka një rëndësi të jashtëzakonshme për luftën kundër korrupsionit. Kjo është një luftë e vazhdueshme, e pandërprerë. Ne do mund ta fitojmë të luftë. Betejën e kemi fituar, por lufta vazhdo. Rreth një muaj pas nënshkrim të marrëveshjes së bashkëpunimit të qeverisë me komunitetet fetare në vend, kryeministri ka urdhëruar hartimin sa më të shpejtë të ligjit për financimin nga shteti të bashkësive fetare, një detyrim ky që rrjedh nga kushtetuta.